Mirë mbrëma, ja ku takuam sërish në misionin këmbëvështrim. Unë sot jam me kreun e Ballit Kombëtar Demokrat, zotin Artur Roshi. Zotë Roshi, mirë se jetë në misionin këmbëvështrim. Faleminderit për ftesën. Na ka ngelur edhe një javë nga zgjedhja e 25 prillit. Si është atmosfera e fushatës, zotë Roshi? Ju keni zbritur në terren, keni takuar njerëz? Po, si është atmosfera? Ka një klim pozitive në favor të opozitës, edhe po jo një klim të zakont, që kryesisht frustrohet për shkak të menaxherëve politik, por është një klim që vjen në mënyrë organike, për ndryshim tek çdo qytetar. Pra çdo kush është më i vendosur se kur, duke tjetri që kur të shikon edhe nuk të shqit shikimin, edhe pret politikanin si thua si shpëtimtarin e momentit për të mbajtur biznesin në vazhdimësi, për të ndryshuar jetën e familjeve të tyre, të fëmijëve të tyre. Kështu që them që është një situatë që lexohet ndryshimi, lexohet qartë ndryshimi dhe është pozitive sepse është në kahun pozitiv, në kahun e duhur, në kahun e ndryshimit. Njerëzit mbas 8 vitesh stagnacion, për mos të në këthim brapa të ekonomisë, të gjëmave që ka ardhur nga qeveria, janë hedhur në sulm për të mbështetur opozitën edhe për t'i thënë qeverisë largohen një orë më parë. Ju keni pasur një reagim në Facebook në momentin që u vendosë si duhen me numra, pa emrat, me thënë. A ju dëmton kjo gjë? Sigurisht që ka gjukata, për mua nuk është ekulibri, duhet vendosim i disë të fortit edhe të dobtit. I dobti është qytetari, në këtë rast janë kandidatët për deputet, dhe i forti është ai që ka posedon pushtetin politik. Në këtë kontekst, fuqin politike një farë mënyre ka qeveria për momentin, dhe midis qeverisë dhe kandidatëve, normalisht duhet mante anën e demokracisë ose të lirisë si individit, pra të kandidatëve. Gjukata u vendosë në anën e pushtetit, pra të vazhdimësisë të së djeshmes, apo të vazhdimësisë të këtyre 30 viteve, dhe nuk kemi një ndryshim, si të thua, të gjukimit të gjukatës në lidhje me këtë çështje. Edhe them që sigurisht që ndikon negativisht në proces, por ne jemi nisur me çdo lloj kostoje, do t'i shkojmë deri në fund. Kështu që përveç se të ftoj qytetarët votojnë numrin 28, që jam unë në qakun e Tiranës, është e vetmi gjë që mund të bëj. Sigurisht që emri në fletë e votimit do t'ishte... A jeni knaqur me pozicionin në listën e Tiranës? Po tani në kohë fushate dhe është një pyetje inteligjente, po është e vështirë për t'i kthyer përgjigje për shkak të momentit që ne jemi. Ne jemi në festa, nuk prishet për renditje dhe për vendin e Karigeve, kështu që do të thosha që e rëndësishme është që unë jam pjesë e festës të fitores, edhe sigurisht pastaj do të kemi ndoshta në një rikompozim të vlerave individuale të njerëzve me edhe në ekzekutive, dhe kështu që besoj se këtë duhet shohim, duhet shohim të ardhmen, duhet shohim atë që duhet të ndryshoj, pra për familjet tona, është krenari për ne që jemi politikanë, që t'jemi pjesë e ndryshimit ose t'jemi levat për të ndryshuar diçka në jetën e qytetarëve, edhe besoj duhet jam i kënaqur me këtë lloj krenarie të thuash, pastaj interesat personale do t'i shikojmë të dytat në një farë mënyre, jo se jam altruist, sigurisht, sepse njeriu nëse nuk pa si thuash pozicionin e vet individual, këto pastaj janë në kuadrin e mashtrimeve që ne e kemi, nuk na zë gjumi për të tjerët, këto i bën më shumë e majta, por në këtë moment them që ne duhet të bazohemi tek parimet, tek morali, edhe jo dhe kaq shumë ke vetja, edhe vetja jonë brenda është, dhe është në mënyrë të moralshme, kur ne kërkojmë interesat në mënyrë të ligjshme, pra kur interesa kërkojnë të përputhura me ligjshmërinë,
do të thotë që ato janë në mënyrë të moralshme dhe ne kemi tagër edhe moral për të kërkuar që edhe vlerat tona individuale. Unë them se loja nuk ka mbaruar, kështu që në këtë sens, në fjalë nuk duhet të jemi. Unë jo pa qëllim ju pyeta se faktikisht unë kam sinjale që ju keni pasur oferta edhe nga grupin, po ju keni qëndruar djathtës, domethënë. Keni qëndruar pikërisht. Po, ne sigurisht ne historikisht me fjalë Ballë Kombëtar Demokratësh Parti e Mitat Frashit edhe ka rënë thella në historinë e kombit shqiptar. Edhe për këto 30 vite sigurisht ne kemi qëndruar gjithmonë djathas dhe jemi si thosh graviteti bindjeve të djatha në Shqipëri. Edhe ajo që ne ndihemi të kënaqur, ndihemi kur ndonjëherë ajo që posedon shumicën ose e pushtetit djath, pra përcaktuesja, determinuesja që është Partia Demokratike, kur ajo kalon pak më djathas ne ndihemi të kënaqur. Kjo është, por pozicioni jonë është i pa lëvizshëm edhe i pa lëkundur, nuk pritet risi, nuk pritet ndryshime tek Balli Kombëtar Demokrat, përderisa themi që është graviteti bindjeve të djatha në Shqipëri. Kështu që ne përveç se këto promovojmë, këto predikojmë, këto lloj bindjesh predikojmë, pra për një liri të individit, ajsa të mundemi, për një liri të komunitetit për të vepruar, për një liri të familjes në funksionin e saj primar, për një liri të sipërmarrjes, për të prodhuar dhe krijuar, për një liri të kombit në qëllimin e vet natyror. Pak a shumë këto janë është kondicioni atyre që ne predikojmë. Për shembull, sipas meje, gjithë programi i opozitës, por që shkon më shumë për shtat me programin e Ballit Kombëtar Demokrat, me profilin ton, është që ne duam të bëjmë realitet, në këtë fushat duam të bëjmë realitet tre mbiemra. I lirë, i fort, i drejt. Pra, një qytetar i lirë dhe më i fort në një kontekst më të drejt. Besoj që këtë... Këtë motoja e fushatës që ke zhvilluar, besoj edhe në zonën e Tiranës. Kjo është ajo që... është sigurisht pjesë e saj. Pjesa jonë programore që është integruar në pjesën e gjithë koalicionit, është pjesa që ka të bëj me çështjen kombëtare. Pra, unifikimi i tregut të lirë, njësimi i diplomave, një licencë, i licencave, pra një licencë që merë në Durrës, duhet funksionoj edhe në Prishtinë, një diplomë që merret në Prishtinë, duhet funksionoj edhe në Tiranë, edhe në Durrës, edhe në gjithë Shqipërinë, kështu që unë do të thosha njësimi i kulturës, njësimi i sistemit arsimor, unifikimi i tregut lirë, do të na krijonte një treg më potent në rajon, dhe sigurisht në qadrën evropiane do të ishin faktor stabilizues për Ballkanin Perëndimor. Kështu që nga ana tjetër do të na rritë krenari ne si shqiptar, që jemi dhe faktor stabilizues dhe do të kemi një vlerësim më të cilësuar nga gjithë kombet e tjera në Ballkanin Perëndimor, për sa i përket këndvështrimit ose shikimit nga Brukseli për në vendin tonë ose në Ballkanin Perëndimor. Qëndrojmë pak tek listat dhe flasim konkretisht për listat e kundërshtarit. Si ju duket cilësia e listave kësaj here? Po kjo është arsyeja që qeveria ka ndikuar në mënyrë të tërthort mbi gjykatën për të hequr emrat edhe për të mbajtur numrat. Dhe qytetarët do ta kenë pak probleme numrat sepse vetëm momenti kur vetë para kutisë votimit duket sikur shkon para grykës topit atje dhe e haron numrin, nuk është në një komplikuar për nuk është një çudi, po. Megjithatë, do ta pranojmë, nuk besoj që do ta shpëtojë kjo qeverinë. Ata kanë bërë çdo gjë, kanë filluar që me ndryshimin e kushtetutës, që donin të me ndryshimin e kodit zgjedhor siç deshën, pastaj u detyruan që të votonin një marrëveshje, të cilën unë kam votuar, në fakt marrëveshjen PD-PS, por unë kam votuar jo për shkaqjet e dakordësisë së tyre, ndoshta për një pjesë të tyre, të atyre që ka dashur Partia Demokratike. Por unë kam votuar për shkak të asaj që të kumbarit që kanë qenë Shtetet Bashkuara të Amerikës. Pra, këtë orientimin perëndimor për hir të së vërtetës partia jonë ka në gjenes të filozofisë vet, edhe kjo ka qenë arsyeja që unë kam përkrahu këtë marrëveshje, e kam votuar edhe kam ushtruar presionin tim në parlament kundër qeverisë. Dhe jemi në këtë kod që sigurisht do sjellë ka sjell në fakt ose po sjell në këto zgjedhje disa çedime të vogla nga shtangësia që kishte që ishte një marrëveshje midis të fortësh, nuk ishte kod, nuk ishte ligj, po thuaj s'kishte të bënte fare me zgjedhjet lira. Tash i ka disa element të thuash të gradëve të lirisë
në këto zgjedhje. Sigurisht, opozita besoj është sfidë e majorantës së nesme, opozitës sotshme, për të krijuar një treg vërtet lirë edhe të ndershëm, atë që predikojmë ne gjithmonë. Liria është ajo në fakt që qëndron afër të së djathës edhe që jep zhvillimin e kombit. Zhvillimin e shikojmë si një grad lirie, edhe vota e lirë, futja në kornizën e lirisë së saj, shumë dimensionale, është sfida jone e qeverisjes së nesme. Kështu që këtë besoj që ka premtuar edhe Zoti Basha dhe kam iden që kjo është ajo që për hirtë së vërtetës unë e mendoj që na intereson më shumë të gjithve, pavarësisht nga momenti, po intereson për të ardhmen, për fëmijët tonë. Pa lirinë e votës, ne nuk kemi ku të shkojmë askund. Pra nuk duhet përsëritet më ajo historia që shiko, ne e fitum këtë radhë dhe le të rrim ne me këto kondicione se jemi të favorshëm, pushteti një ditë humbet, edhe kur humbet e shikon veten që të pa fuqishëm për balla ti kodi që ti e ke lënë në heshtje dhe nuk ke vepruar për ta sjellë në kufit e lirisë. Liria është ajo që të jep garancitë për të rigjeneruar çdo fuqi, qoftë në opozitë, qoftë në majorancë. Unë do thosha që sfida midis të djathtë se të majtës, kjo është liria e djathtë, e sfidon me liri të majtën, edhe unë them që kodi zgjedhor është një ndër prioritetet, thua se qeverisë së nesme apo majorancës së nesme. Unë në çdo pozicion të jem do ta ngrej zërin për këtë gjë. Shpresoj që të kemi zërin tonë në parlament, shpresoj që njerëzit pavarësisht nga renditja është një shans këtë radhë që të thyhet, edhe sigurisht Balli Kombëtar Demokrat nuk e quan në një problem thyrjen e listës, ne i thyjmë me numra listat, problemi mund ta kemi brenda vetes, në pjesën e dytë tek numrimi brenda kandidatëve. Kjo vlen pasaj për t'u parë, unë dua t'u bëj thirrjen nga studioja juaj gjithë numërusve të mos bëjnë gabim, të merren me marrjen e votës, sepse vota është besimi tjetër dhe besimin e nuk duhet ta marrësh ata shpërdorosh besimin e qytetarëve. Keni sinjale që mund jo thjesht një gjë abstrakte kjo. Ndodhin deformimi kjo por mimit. Besimi sigurisht është një shkallë para bindjes edhe kur qytetarit ka besuar votën do thotë vjen si thuash mbas pronës, mbas fëmijës, është shumë ngjitet me shpirtin, me subkonsciencën e qytetarit. Kështu që do të thosha pavarësisht nga niveli i tyre që kanë, këta numërusit nuk duhet të marrin veten e qafë për të shkuar drejt, për të mos na çuar brenda kampit të shkojmë ti çojmë në po themin e para drejtësisë, sepse vërtet unë brenda koalicionit nuk kam të drejtë të ankimoj nëse nuk deshi Partia Demokratike, por i garantoj që do gjej mekanizma nëpërmjet partive tjera për ti rinumëruar kutit ku unë dyshoj që më kanë marrë votat edhe brenda po themin e koalicionit. Kështu që u bëi thirrje numëruese të mos marrin veten qafë se nuk do të jemi pa do jeni vigjilentë do të jemi jashtë natyrës time që kryesisht jam liberal edhe gjykoj që me kalimin e moshës njeriu duhet të thotë që duhet vënë disa rekorde për të ardhmen për fëmijët tonë. Por aman le të marrim shkas edhe nga interesat tona për ta bërë këtë gjë. Dhe kështu bën këto në botën e qytetëruar. Kështu që unë nuk do ta lëm mandatin tim në duar të numëruesve. I garantoj që do t'i çoj para drejtësisë, pavarësisht sa ata dojnë numërues të vendosur nga Partia Demokratike dhe do të jem kokfort në këtë. Nuk do të rriqem. Kohët e fundit vendi është përfshirë nga një skandal, kemi një rrjedhje të dhënash personale të qytetarëve, shoqëruar edhe me patronazhistët. A pritet të ndikojë kjo në rezultat? Jo, kjo është dëshpëruese më shumë për qeverinë, në këndvështrimin tim. Do të thotë që janë mekanizmat vjetra që ata i kanë në subkonsciencën e tyre për shkak të etërve, se kështu kanë mekanizmi i spionazhit, i sigurimit të shtetit, kështu kanë funksionuar, e prindrit e tyre, dhe vetëm e gjë që kanë këta, nuk kanë lirin për atë që ne thamë që ka e djatha, kanë mënyrë se si do survejojnë të tjerët, pra çfarë bën tjetëri. Dhe këtu ngrihet ajo filozofia që ne nuk kujdesemi për veten tonë, pra është komunizmi ky, por shikojmë se çfarë bën tjetri, pra nuk shohim punën se çfarë duhet bëjmë vetë, sa suksesshëm duhet jemi, po shohim suksesin e tjetrit dhe paftësinë tonë pasaj për të qenë në garë dhe suksesshëm, mundohemi ta gjejmë këto metat e tjetrit, por jo në garë, se të meta mund të kesh në garë, ndërsa ne këta mundohen të krijojmë pushtet, mbi
po themi lapsuset mbi monotonin, mbi e jetës tjetrit. Kjo është edhe tinzare, kjo është edhe ullit moralisht, por sigurisht ideologjia komuniste nuk ka moral, edhe është e ullit, fakt, si ideologji, pavarësisht se funksionon, mënyrë e organizimit saj, që nga guerrilet e kështu me radhë funksionon, për të funksionuar, sepse u ka dhënë sukses në marrjen e pushteteve. E mirë organizuar, u ka dhënë pushtet, por është shumë e ullët, është gjëja më e ullët, thoshte profesor Ermenji, e mendjeve djallëzore, të një mendje djallëzore. Pra, edhe mënyra se si funksionojnë këta, nuk funksionojnë me logjikë dhe me moral, po funksionojnë vetëm me instinkt, dhe instikti është instikti i pushtetit të tyre, pra që do të thotë kemi të bëjmë me instiktin e kanë vetëm insektet, pra nuk kanë logjikën, edhe këtu jemi, pra, ideologjia e së majtës dhe komunizmi marxistët, që janë këta tashi, janë marxistët kryesisht, edhe hurshovian një farë mënyrë në disa, për të mos u zgjatur këtu, në disa mënyra me fjalë që mundohen të hedhen në publik ose në disa predikime që ata bëjnë, të gjitha ato janë totalisht të ardhur nga reminiscencat e lindjes, po të sjella në kontekstin gjoja moderne edhe bashkohor. Kështu që përveç humbjes, nuk besoj që nuk ka zot që i shpëton në fa mënyre. Para disa ditësh, ambasadori amerikan u shpreh, praktikisht për zgjedhjet. Ju si lexuat këtë deklaratë të ambasadores? Ishte e qartë, unë kam lexuar siç e kanë lexuar gjithë qytetarët. Pjesë një fjalie, ishin dy, pjesa gjymtyre e parë e fjalisë kishte të bënte me atë që nëse doni të votoni kriminalet, votoni, jeni të lirë të votoni në dëm të familjeve tuaja, siç keni bërë deri më. Nëse doni të votoni ndryshimin, votojeni, kjo është në favorin e familjeve tuaja. Dhe sigurisht që më shonte te kjo e dyta. Qytetarët duhet kuptojnë se çdo gjë edhe diplomatike vjen më shumë se aq një diplomat nuk mund të thotë. Megjithatë mua më duk shumë e drejtë për drejtë. Pra të përdorësh aty atë që është bërë, si thua, votoni ndryshimin, është si motoja e opozitës apo si slogani i opozitës, votoni ndryshimin, dhe ambasadori thotë votoni ose ndryshimin ose krimin, nuk ka se si lexohet ndryshe, përveç se votoni djathas ose votoni opozitën. Kështu që unë them për herë të dytë ambasadori e sotshme, mbaj mend ambasadorin në vitin 90, i cili doli u ngjit në podiumet e opozitës atëhershme të vitit 90, edhe thoshte hapur votoni partitë djatha, Partinë Demokratike në atë kohë, domethënë sepse edhe Partia Demokratike nuk erdhi atëherë, erdhi si një front antiregjim në një farë mënyrë, pastaj këto konceptet e djathë më këto kemi kohë përmbas fushatës për ti analizuar më qartë. Pa me dhe një tjetër zhvillim interesant, Zoti Rama i bëri sërish ftesë bashës për bashkëpunim. A është një taktik elektorale kjo? Po, kjo është e vjetëruar tashmë, e ka bërë edhe në zgjedhjet e tjera, këtë e bën për të patur një lloj diversioni midis PD-s dhe LSI-s, apo midis koalicionit tonë me LSI-n. Është e sforcuar, nuk do t'i japi rezultat, absolutisht, sepse nuk ka sens. Që sensi ka, hajde të bashkëpunojmë bashkë, po ne kanë qenë bashkë këto, të ashtë të flasun si i djathë në fjallë. Para vitë e 90 ka qenë një parti, Parti e Punës, dhe të ashtë shumë mirë që ka disa parti, dikush me simptoma më të mdhaja në fjallë, afër origjinës Partisë Punës, që është Partia Socialiste, dikush me liberale, si që është Partia Demokratike. Atëre, qa të bëjmë të ashtë i bëjmë prapë, të dyja në njëtë bëjmë i Parti e Punës prapë, qa sensi ka kjo? Qa demokraci është këtu? Pra, qa po nga thotë Rama këtu? Hajde të bëjmë i sëri si para viteve 90? Pra, kjo është një nonsens që shqiptarët e përçmojnë edhe do ta largojnë i farë mënyre me votë këtë kryeministin Rama, për shkak edhe të kësaj. Kjo është një, kam idejën unë që mund të vi në trajtë në një rejtje të brëndshme, gjithë shqiptarëve, që kjo thotë hajde të bëjmë prapë një parti unike. Ne na u deshën 30 vjetë të bënim dy parti. Të shi, mas 30 vjetë, hajde të bëjmë sërish një parti, që kuptimi ka kjo? Që të majmë Ramën pushtet? Ka sens kjo? Nuk ka sens. Kështu që unë do të thosha përveç se revoltës si do të shtojë kjo ke e djatha, nuk do të cilë asë gjithë tjetër. Kështu që Rama shdolloj mekanizmi, shdolloj që mundohet artificial, që mundohet hedhin fushat para qytetarëve, gjdo slogan, gjdo anatemim që mundohet të bëjë opozitës,
e ka të sigur të humbje, nuk është frymë ajo që nuk ndalon, jo dhe për shkak, si tu është, të themi të drejtën, edhe jo për shkak se mund të ketë, njerëzit mund të kenë edhe rezerva, përsa e përket opozitës, po, a ka gjithë për kryer në këtë botë? Opozita nuk do të ketë kompleks këtë, nuk ka gjithë për kryer. Ka rendiment 100%? Nuk ka. Ka qenit për kryer? Nuk ka. Pra edhe ne si pjesë opozitës, që opozita nuk është një nocion abstrakt, është një filozofi që e mbajnë, ose një program, themi me që jemi ke program, një alternativ, që e mbajnë, e artikulojnë, me fjalë, në mendjet e tyre politikanët, një ndër ta dhe unë. Kështu që në këtë kontekst do thosha që ne nuk jemi të përkryer, por ne, ajo që është me e mira, është kjo që themi ne, në këtë moment, sepse ka të bëj me, është një gjë praktike, nuk është ideologi, si që kundër mundohet bëj Rama, pra Rama nuk ka program fare, mundohet që ndërojë me tek demagogia dhe tek ideologia, ideologia sigurisht, më fjerë, mas i kalon koha të gjitha ata që kanë bërë marxizme di që duhet të rinovuar, edhe nuk ka sens praktik, ndërsa e djatha që ndërojë më shumë tek sensi praktik, pra qëfar ndryshon ekonomin, liria e tregut është ajo që ndryshon ekonomin. Në këtë kontekst, me fjerë, pse themi në slogani Shqipëria fiton, si pas meje? Shqipëria fiton sepse me ullin e taksave, shteti largohet nga qytetari. Pra ne largohem shteti nga qytetari, japim më shumë liri qytetarit, biznesit, dhe përjedhojmë më shumë para në... Tu i më shumë edhe mazhoranse, ku do i gjej parat, dhe më sonë? Po, parat, ha, po, ta themu ku do i gjej parat. Parat janë. Ne po flasim për shpërndarjet e tyre, ne nuk po flasim për para që i marim nga qielli, për para që nuk ekzistojnë, ne flasim për këto para që janë në treg, pra aq sa prodhon tregu. Po njërisi është ajo që ne themi do bashkojmë tregun me Kosovën, por kjo është, të themi ne është pjesa, si themi, e luksit e ekonomisë, pjese e dytë e saj. Së pari të dalim nga kjo gro potenciale ku e ka futur ekonomin me borç 89%, pra 90% është borxhi sot. E mori me 74 si pas ti, si pas me 65, po si pas e hamës janë në qoj kur mori qeveri, e mora një ngrop 75, atër nga 75 e qove 90. Pra, gropa është me madhe tani, apo, pra, do të thot që ne duhet dalim nga kjo gropa potenciale ekonomike, e rënimit e ekonomisë, edhe ta sillim atë në parametër moral. Në parametër moral vjen me këto mekanizma, me mekanizmat që themi me taksa më të lira, me një çlirim mental të trurit biznesit, për të rritur imagjinatën e ti, në mënyrë që çdo biznes të rrisi të ardhurat brenda vetes, duke rritur, ose duke, si thua, përshtatur teknologjin edhe me teknologjit e reja të kohës, edhe duke sjellë më shumë të ardhurat vetaj si biznes, përjedhoj edhe në arkën e shtetit. Tani, pse me ulljen e taksave mblidhen më shumë taksa? Ne tentojmë që të rrisim bazën e taksa paguse, dhe të ulim masën e taksës, pra të paguim nga pak të gjithë. Ndërsa, deri më sot, taksa progresive ishte, kush punon më shumë, paguan më shumë. Kjo nuk është taksë ndeshme, kjo është taksë pa drejtë. Pra, njëri umi i zot, taksohet më fort. Ai e merë për shkak të meritës, nuk e pse takson më shumë, pra nuk i merë, do të skepse i merë parat njëri u më të zot. Më shumë se të tjere, duhet i mash në mënyrë proporcionale. Dhe djatha, merë në mënyrë proporcionale të çdo kujt ai sa fiton. Në qovë se unë fitojnë 100.000 lek, dhe ne themi që kemi 9%, atëre 9.000 lek më mbahat. Në qovë se ju merë 300.000 lek, atëre 9% të këti 300.000 lek, që, 9.3.7, pra atëre 2.700 lek të reja ju. Pra 9.000 lek unë, 27.000 ju. Pra kjo do të thotë është taksa e ndershme, aqë sa e kam unë, e keni dhe ju. Pra janë shanset e barabarta që u afrohen në treg. Njërës të barabartë nuk ka. Ata që bilet të them një thënje të mitat frashe këtu, partizanët e barazimit të është e mitati, që janë këta, pra që duan të bëjnë njërzit barabartë, është që këta duan që njëri unë e si për të qojnë të ki poshmi, dhe të bëjnë barabartë në të poshmi, nësa ne e djatha duan që njëri unë e poshmi të qojnë të ki mesmi, mesmi të ki si përmi. Pra kjo është mënyra si lëvizim mekanizmat në ekonomi, në përmjet sistemi taksave, në përmjet atyre që ne kemi pjesë integrale të programit të gjithë opozitës. Pra ajo ullja, prej 220 lek të vjetrat flasim, të litrit naftës, nuk është thjesht, po themi ne, në një lëvizje makine në 100 km, 10.000 lek të vjetra për një qytetar. Ajo është për transportin,
Ajo është, kur themi për transportin, jo vetëm thjesht për kamionat, e më denjë, por është për gjithë industrinë, produse, për gjithë, ajo do të ndryshojë edhe keqëpimi i bukës, edhe keqëpimi, pra, të shdojë qëpimi. Po, ullja, pse jo, sepse duke u bërë gjithë të hidrocentrale, gjithë të hidrocentrale, logika në qeverisin e shkuar të zdjathës, pra Berisha, e kishte prioritet bërjen e hidrocentraleve. Pse? Kjo sepse ishte vetëm ajo gjë që ne mund të ngrëmë ekonominë e vendit, mirëpo do të thotë që duhet bëri çmimi i energjisë. Ndërsa këta mbajtën 8 vjet pushtetin dhe nuk ulën asnjë cent, asnjë mijë lekë vjetra çmimin e energjisë. Unë them që e djata ne do të tentojmë ta çojmë drejt ulës, pra ne do të rrisim garën, do të çlirojmë ekonominë që të ulet çmimi i energjisë. Pse duhet ulë çmimi i energjisë? Ka edhe një logjikë tjetër këtu. Të gjitha ato janë burime natyrore që na i ka falë Zoti. Atëherë, të gjitha këto janë të shqiptarëve, nuk janë thjesht qeverisë. Shiko, qeveria është një nocion abstrakt. Qeveria si koncept është një nocion abstrakt që e ka krijuar për hir të vërtetë sa aristokracia e djeshme për të mbrojtur sigurisht mekanizmin e ekonomisë së një vendi, për të mbajtur ekuilibrat midis grupeve interesave të grupeve të ndryshme të shoqërisë dhe të sistemit të drejtësisë me individin, pra përmbajtur gjitha këto raporte, shteti në fjalë është një rol si punë kuzhinetës aty që roli i saj dhe nuk është shteti i askujt. Këta e quajnë shtetin si pronë. Pra këta e marrin dhe thonë që i duhen këto para shtetit. Jo, ato nuk janë paratë e shtetit, ato janë paratë e qytetarëve. Qytetarët, më mirë ato 5 lekë janë në xhepin e qytetarit dhe nuk duhet vuajmë ne si pjesë e opozitës, ka shumë njerëz në opozitë që janë të shtangur ose stepen kur thonë që shoqë shteti mbahet me paratë e taksave paguese. Sigurisht shteti mbahet me paratë e taksave paguese, po ka një kontratë midis shtetit edhe dhe kjo kontrat kur vendose? Vendose tani në kohën e zgjedhjeve, midis ne që fitojmë nesër dhe qytetarit. Pra sa do të jetë sistemi i taksave? Është një lloj marrëveshje kjo. Ai të ka votuar për atë që ti ke artikuluar dhe i ke thënë që taksa ime do të ishte kaq. Pra ç'do thotë kjo? Do thotë që shteti është një entitet juridik, ashtu siç kundër është individi, po themi ne apo biznesi është një entitet juridik. Atëherë do të ketë një marrëveshje që biznesi të pranojë sa do paguajë dhe shteti të pranojë atë që duhet i marrë. Nuk ka që un jam më i fortë dhe t'ia rrëmbej. Pra, kjo është mentaliteti i smajtës. Shteti është më i fortë, ja rrëmben taksën dhe e bën çfarë të dojë. E bën investime abstraktive, shatërvan, lëryrje me bojë, qoftë në rrugë, jemi lebetitur vetëm duke parë lëryrje me bojë edhe rrugët, nuk lën ngjyra pa hedhur në rrugë, në asfalt, se gjëja po bëjnë estetik, ë? Pra, investimet estetike, po përveç asaj janë edhe shumë të dobta, ë? Për shembull, po themi ne pavarësisht se Vlora është në tjetër qark, po në qoftë të gjithë kemi shkuar në Vlorë dhe po të shikosh ato rreth rrotullimet e Vlorës, i kanë bërë me pllaka majolike. Pllakat majolike janë pllakat e tualeteve, që ashtu. Është banale që gjëja sillen qytetarëve gjasmë si vepra arti, i paguhen si vepra arti, situacionet e tyre janë shumë shtrenjta, sikur janë veprat e artit të Michelangelos, ëh. Edhe aty ke një rreth i bëra me pllaka majolike, është banale, domethënë. Kështu që unë do të thosha që këto gjëra të sjella gjëja në atë në trendin e kulturës të evolimit të estetikës për një shoqëri të caktuar se kjo rrit turizmin e kështu, këto janë përveç se demagogjisë dhe propagandës, nuk është asnjë gjë tjetër. Pra unë do të thosha që shqiptarët këtë radhë duhet të ata kanë vendosur gjëna me dhe do të shkojë kjo pa diskutim drejt ndryshimit. Si një mesazh të fundit fatikisht. Por do të thosha po. Shiko, ne të gjithë dimë që nuk jemi të sigurt nëse fati ekziston në të vërtet ose jo. Por një gjë dimë të sigurt, që fati i vërtet është pika e takimit midis përpjekjes dhe mundësisë që t'jepet. Dhe unë them që qytetarët, sipas meje, përpiqen për një jetë më të mirë për fëmijët e tyre, për familjet e tyre. Në datën 25 prill kanë pikën e takimit me mundësinë për të zgjedhur këtë të mirë për familjet e për fëmijët e tyre. Dhe do të thosha që zgjedhin koalicionin e djath, PD plus Aleancë për Ndryshim, dhe sigurisht ato të qarku të Tiranës në listën e Partisë Demokratike dhe të koalicionit të djath, le zgjedhin numrin 28 Artur Hoshin si një
po them un individ që përfaqëson një filozofi konservatore moderne europiane karakteristike me një profil individual, por edhe politik të ndryshëm, edhe nga partitë demokratike dhe nga gjithë kolori partive të tjera që janë në këtë koalicion, karakteristik do të thosha unë që përveç se risive që mund sjellin politik, nuk besoj se do të bjerë ndonjë gjë të keqe. Kështu që më lejo të ftoj gjithë qytetarët të votojnë për Artur Hoshin, nuk është turp të thuash voto për mua. Mund të mos jem qenie pa gabueshme si gjithë të tjerët, por unë mbështetem në një po themi ne moral filozofik që vjen prej filozofisë konservatore moderne europiane, predikoj një gjë të tillë edhe besoj që deri më sot në këtë karrierë që kam patur politike kam dhënë prova se përveç udhëhiqem nga ndershmëria, udhëhiqem nga ideali dhe nga e ardhmja për vendin tonë. Zotë Roshi, unë të juroj suksese në garën për deputet dhe faleminderit që ishit në misionin Këvështrim. Faleminderit juve që më dhatë mundësi të komunikoj në këtë kohë fushate me votuesit. Të ndëruar të shikues, ky ishte Këndvështrim për sot. Ishim në studio me kreun e Ballit Kombëtar Demokrat, zotin Artur Roshi. Unë le të takojmë sërish në misionin e ardhshëm. Bashkë, natën e mirë.